Në kishat e qytetit të Durrësit, Apostull Pavli, Shënasti dhe Shën Gjergji është kremtuar sot e diela e pestë e Llukait. Ditën e sotme, besimtarët ortodoks adhurojnë Perëndin, duke u lutur e duke studiuar shkrimin e shenjtë Biblën, e cila megjithëse është shkruar përpara 2000 vitesh, mbetet aktuale edhe në ditët e sotme në shekullin 21. E tillë është edhe pjesa e Ungjillit të sotëm, e cila u lexua në të gjithë kishat ortodokse dhe që flet për një të pasur e një të varfër me emrin Llazar. Ungjilli i sotëm flet për dy persona nga klasa të ndryshme të shoqërisë njerëzore, klasa e të pasurve dhe të varfërve. Flet për gëzimin e vuajtjet, për ferrin e parajsën. Pasuria në vetvete nuk përbën mëkat, por kur keq përdoret, ajo përbën të ndim për njeriun që e zotron, sepse e vendos shpresën e tij tek pasuria dhe jo tek Perëndia. Disa shkojnë aq larg sa mendojnë se pasuria është gjithçka, madje ajo mund të zër vendin edhe të Perëndisë, edhe të afërmve. Në këtë mënyrë paraja bëhet Perëndia e tij. I pasuri ungjillit të sotëm nuk e humbi parajsën se ishte i pasur, ai e humbi parajsën sepse kishte harruar Perëndin dhe të tjerët dhe ishte braktisur e kishte mbetur fillikat brenda pasurisë së tij. Ndërsa Llazari i varfër gëzonte në parajsë bashkë me shenjtorët, ai e fitoi parajsën jo se ishte i varfër, por sepse gjithë shpresën e tij e vendosi tek Perëndia. Këtë të pasur nuk e çoi në hadh, në ferr pasuria e tij. Përkundrazi, pasuria është një mjet shumë i rëndësishëm, është një bekim shumë i madh që Perëndia i jep dikujt dhe ja jep në mënyrë që ai ta menaxhojë në mënyrë të saktë. Edhe të ndihmoj edhe të varfrit. Dhe në lutjet që ne vethimi në liturgjinë ujnore themi kujto o Zot të gjithë ata që ndihmojnë të varfrit, që i kujtojnë të varfrit, që bëjnë bamirësi. E pikërisht mëkati i këtij të pasuri ishte se ai nuk ndihmonte. Ai kishte mbetur i zhytur në atë mirësinë e tij, në atë pasurinë e tij dhe kishte harruar Llazarin, e varfër që e kishte tek dera e shtëpisë. Nuk i kushtonte asgjë që t'i jepte, qoftë edhe mbeturinat e ushqimit, t'i jepte Llazarit, por as ato nuk ia jepte. Ai shkret ngopej me thërrimet që binin nga tryeza e këtij të pasurit. Nëse do të shkojmë në parajs ose jo, varet nga veprat tona në këtë jetë të përkohshme. Kur të largohemi nga kjo jetë, nuk do të marrim me vete pasuri, ato mira materiale, por e vetme gjë që do të marrim me vete janë veprat tona për të cilat edhe do të gjykohemi nëse jemi të dënjë të parajsës ose jo. Besimtarët e krishterë ortodoks sot morën mesazhin e rëndësishëm që të mos mbyllen brenda mureve të egoizmit, por të fitojnë vërtytin e shpresës tek Perëndia.